sigurisht është një kënaqësi e madhe që ne vizituam dhe morëm pjesë në festimet e institutit në 25 vjetorit të Agjencisë Rumune të Lajmeve. Është një moment i rëndësishëm për gjithë ne dhe është shumë bukur kur ne arrijmë që të kemi bashkëpunime me agjenci kaq serioze, me autoritete dhe të cilat kanë krijuar një emër kaq të madh.